Zbulohet se Kiara dhe Luizi do të marrin pjesë sot në premierën e filmit të Donald Veshaj dhe Bora Zemanit. Pesë herë është premiera absolute e cila sot në datë 12 në Cineplex të Tegu do të mbahet për herë të parë dhe do të transmetohet filmi nga aktori mirënjohur Donald Veshaj dhe moderatorja Bora Zemani. Të dy ata do të cilin një premierë, një komedi e cila ndërthuret në historinë e tyre të dashurisë, e cila ka shumë drama, ulje ngritje dhe një dashuri të pastër. Ajo çfarë vjet re është se kasti aktorëve është i shkëlqyer dhe të gjithë besoj do të marrin pjesë sot në film. Ajo çfarë vjet re më tepër është se do të jetë Agron Llakaj, Egla Ceno e shumë aktorë të tjerë të cilët do të jenë për premierën. Por jo vetëm këta, por edhe miqtë të ftuar, personazhe të njohur nga showbizi shqiptar do të marrin pjesë në premierën e filmit Pesë herë jo. Pa diskutim që Luizi dhe Kiara do të jenë të pranishëm në premierën e filmit të miku dhe mikeshës së tyre.